kohortu bu hip-hop zdo dit e nat. Nëse të përmendi na i her dhije që ti pas ke fat. Jena njës pare me bu, as një dit nuk po mu njoll. Punin në rrug studion buf, tu e kop se cilin takt. Fakt, është kysan që jena njës me pushtu tregun. Jena njës në aksion, muzik të mirë na po të shkepun. Babës kitu qut me dorë si kur purva të mas shiut. Momo su shit dhe t'none do se na moti njium. Nuk ko let me kore per qashtu qyshti. Po menon, duhet tekst, duhet tak, duhet me shkru sa qa menon. Zvon mu shit dhe t'none pa as një vej për njet. Arritja ma e modhe jotja followers at një internet.